Brata Dora ishte ajo që sapo interpretoi atje në skenë me këngën e saj I Like That. Yes. Si kalove në skenë? Shumë mirë. S'pari urime vitin e vit 2014, të urej qdo të mirë. Vrata, ndonjë një pak të vitit 2013, si shkoj për ty 2013-a? Shumë mirë, pata sukses me këngë të timet para Like That, që realizuar që në Kosovë dhe në Qipri, dhe kështu që shumë mirë. Durata 2014 në prej që të nga bësha një jetë tjetër, vetëm edhe një jetë apo më shumë hite? Jo, po mundohem të bëjmë më shumë hite, tash do të punoj në klip e tri, në kontë treja, dhe shpesoj që të jetë mirë. Po, në qoftë se në këtë ndrimin e më të mund, vetëm në vitin e ri, durata të tishtë në Dimresh apo Santa Claus, qëfar do të bëje brenda 24 orëve? Ndoshta do të koncentrohesha më shumë, ti u ndihmoj aty në të varfërit, ti ja u plotësoj aty në dëshirat, sepse ne që i kemi kushtet, kemi pak më lehtë se ata, dhe ndoshta ishte mundësi e mirë për t'u ndihmuar aty në që nuk kanë. Urojmë që Santa Claus apo në Dimresh na bëhet këtë vit dhurata. Dhurata, do të na thuash urime vitin e ri, por një mënyrë të ndryshme, jo do me thënë si që ndosha si që fletë ose si që flasim ne, ose imi të na dikë, ose na fletë në gjumë ku jeton ti. Do të flasë në gjumë ku jeton, si që është pak me letë për mu. Ich wünsche euch allen ein frohes neues Jahr, egal wo ihr seid, alle, die das gerade sehen, frohes neues Jahr und ich hoffe, dass dieses Jahr für euch wunderschön wird und genauso wird, wie ihr es euch immer vorgestellt habt. Der was für alle, die Leroy nuk dit flas gjermanisht, po më bëtëm shqipurime. E tani doja që me zërin të më të bukur të apërbyllim intervjisë, në akëndosh një pjecë dhe ne më fundu të i cakurojmë gota dhe të bëjmë gëzuar. Oke. Dhe këngën ti me a like that, a bën? Sigurisht. Pjesën e refrenit që do në Don't let the zone, I like it, Evan S is born, yeah, you know me like it, dream that he won, I like it. Gzuar.